Ndaj ofendimeve të tilla ka reaguar edhe Ashme Telezovski nga Forumi Evropian i Romave me qendër në Strasburg. Ai tha se për ofendimet e tilla kanë informuar edhe Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe Parlamentin Evropian, ku të hënën kjo temë do të hapet edhe nga deputetja Rome Soraya Post. Shpreh revoltën e madhe dhe shqetësimin për rritjen e racizmit dhe diskriminimit ndaj Romëve në Maqedoni nga ana e ministres së brendshme Gordana Jankulovska. Përfaqësuesve të tjerë qeveritarë dhe nga ana e administratës shtetërore në përgjithësi, shumë qytetarë romë dhe të tjerë janë të revoltuar dhe të ofenduar. Ai është një fjalor që askush nuk e ka përdorur, madje as në periudhën e racizmit. Në kohën e Auschwitzit s'ka pasur qëndrime të tilla. Kjo është thirrje për racizëm, kjo është thirrje për urrejtje. Kryetari i Partisë për Emancipimin e Plot të Romëve, një herë është deputet i zgjedhur nga koalicioni opozitar, paralajmëroi se do të ngrejë padi penale kundër ministrave, të cilët, siç tha ai, në zgjedhjet e kaluara kanë manipuluar me votën e qytetarëve të komunitetit rom. Jam i tmerruar nga ajo që dëgjuam gjë në konferencën e opozitës dhe lirshëm mund të them se ne si parti politike do të ngrejmë padi penale, sepse ka shumë vepra penale, racizëm, diskriminim, urrejtje dhe nënçmim të një bashkësie etnike në Republikën e Maqedonisë. Në bisedat e publikuara nga Zaev, ministrat Jankulovska dhe Janakijevski dëgjohen të organizojnë shpalljen e pavlefshme të zgjedhjeve në vendvotimet e komunitetit rom, me qëllim që gjatë rivotimit me dhunë të detyrojnë ata të mbështesin koalicionin në pushtet. Ndërsa në Kumanov, Jankulovska sipas denoncimit të Zaevit urdhëron që disa romëve të merren dokumentet biometrike që të mos votojnë për kandidatin e LSDM-s.